10.000 metra katror. Në mes të Korçës, pranë stadiumit Skënderbeu, qeveria shqiptare I jep me 1 euro metri katror 3 oligarkëve me mbiemrin Zeqo, Shtufi dhe Kuka, janë të njëjtët që po ndërtojnë në mes të Tiranës një gradacel të madhe, aty ku ka qenë park, prapa teatrit të operas dhe baletit. 1 euro metri katror për ndërtuar resorte, hotele luksoze dhe të gjithë qytetarët e Korçës dhe Shqipërisë pyetin, por pse shteti shqiptar zhvishet nga pasuria e përbashkët? Pse ky truall, që është truall publik, që Bashkia e Korçës ua ka bler pronarëve privat vite më parë për ndërtuar fusha sportive, sot u falet, praktikisht u falet njerëzve që janë jashtëzakonisht pasur. Tani unë do e kuptoja subvencionimin ose ndihmën e investimeve për të zhvilluar sektor strategjik, për të sjell këtu bie fjala një firmë të huaj ndërkombëtare që do të prodhonte, pjesë të makinave, apo për të çuar përpara industrinë kompjuterike. Po si ka mundësi për ndërtuar hotele, për ndërtuar resorte turistike, që edhe po të blihen me çmim tregu, dhe sikur kjo pronë publike të blihet me çmim tregu, do t'u garantonte fitime atyre që investonin prapë se prapë. Kjo qeveri dhe institucionet publike shqiptare e falin. Ua falin njerëzve që janë jashtëzakonisht pasur dhe që do vazhdojnë të bëhen të pasur. Madje po të shkojmë të shohim edhe stadiumi Skënderbeu të Korçës, edhe këtu plani është që stadiumi të rikonstruktohet dhe të rrethohet nga pallate të larta sipas modeleve që zaptojnë hapësirën publike, I zhveshin qytetarët nga ajo që është e të gjithëve për të krijuar kushte që ata që janë sot miliarderë të bëhen edhe më shumë miliarderë. Ne si qytetarë duhet të mendojmë shumë mirë për të ardhmen që na pret. Sepse frika ime është që nëse nuk u avëm kufirin të thana, politikanëve të korruptuar dhe oligarkëve grykës, ne nuk do kemi më gjërat përbashkëta. Nuk do kemi më fusha, nuk do kemi më pyje, nuk do kemi më bregdet, nuk do kemi më lumej, nuk do kemi asgjë. Gjithçka që prej natyrës është e jona është e përbashkët. Gjithçka që është prodhuar prej punës tonë si shoqëri do të përvetësohet, do të uzurpohet me 1 euro metri katror. Edhe një herë, 1 euro metri katror. A thua se jemi në shkretir, edhe në shkretir po të shkosh e të marrësh një copë rëre me gjas, do të marrin më shumë se 1 euro. Po them dhe një herë, në mes qytetit Korçës, në një nga zonat më të frekuentuara nga të rinjt, jemi pranë parkut Rinia, qeveria shqiptare, oligarkëve, atyre që kanë miliarda, u jep me 1 euro metri katror, si t'jenë fakir hapësirën tonë përbashkët.